Të dashur miq, mirë se takohemi në emisionin për të cicerimës, edhe sonte do të jemi së bashku për të komentuar disa thënie të radhës të hoxhës së nderuar Ekrem Avdiu, ku më pas në pjesën e dytë të emisionit ton do të mirpresim telefonatat dhe pyetjet e juaja. E fillimisht hoxhës do t'i dëshiroj mirësardhje. Hoxh, mirëserdhët. Mirë se takohemi. Hoxh, pas disa javësh mungesë, Ramazani, festa Bajramit, sot jemi rikthyer për të vazhduar rutinën e emisionit ton, por fillimisht a mund të na tregoni se si kaluan këto ditë festive në shtëpitë juaja? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Po, edhe mund pas ka marrë malli për këtë tavolinë edhe për këtë bashkëbisedim. Alhamdulillah, do në thotë ndërprerja ka qenë, ka pas arsyen e vetë, arsyen e Ramazanit, që ishte i mrekullueshëm këtë vit, edhe pse gjdo vit po themi kështu, edhe kjo është një tregues se në të vërtet jemi të knaqën me Ramazanin edhe me gjitha ato detajet që përbojnë ambientin ose rrethanat ose atmosferën e Ramazanit. Dhe kur njeriu është i kënaqur në Ramazan dhe me veprimet e Ramazanit, padyshim që pastaj edhe atmosfera festive e Bajramit vije në nivelin e duhur. Për mendimin tim në qiellin ton, Ramazani në kohë pranvere mendoj se është në kohën më të mirë të vitit. Nuk është as gjatë verës, as gjatë dimrit më i mirë se sa në pranverë. Nuk është më i këndshëm se sa në pranverë. Pra mundësi për çdo kënd. Mbase edhe për shkak të balansit mes ditës edhe natës, pra dita nuk është shumë e gjatë. Po njëkohësisht edhe për shkak të freskisë së motit e të ngjashme. Dhe sikur çdo vit, sikur edhe çdo Bajram, edhe ky ishte me një atmosferë të këndshme festive, mbas edhe për shkak se e kam përshtypjen. Po. Nuk kam bën ndonjë matje, nuk kam bën ndonjë holumtim, po e kam përshtypjen se Ramazani si vjet ka qenë më prezent në jetën, në praktikat e njerëzve. Dhe derisa është kështu, atëherë mendoj që edhe atmosfera festive mbas e për këtë ka qenë në nivelin e duhur. Tënin Mitrovici është edhe një ngjarje e veçantë për arsye se kësaj radhe u fal namazi i Bajramit në sheshin e qytetit, po, me një prezencë madhështore, e që, subhanallah, caktimet e Zotit janë interesante, se qysh në 2018-ën kemi bo përgaditje për të fal namazin e Bajramit në shesh. Nëse zgaboj, ka qenë Kurban Bajrami. Dhe përshkak se ka pas reshje atmosferike të pandërprera, në momentin e fundit, pra në kohët namazit sabat, jemi detyru me anullu për arsye se për një mend shiu me gjithate është penges për këtë punë. Edhe kësa i radhe, në një farë mënyre ishim me një dozë të frikës, mos po na lag shiu, mirë po, deshja Allah që të mos bie shi dhe u bo një manifestim interesant, madhështor, pat një prezencë masovike të qytetarve, të besimtarve, dhe ajo që dua të them për këte, është se neve nuk e bojmë faljen e Bajramit në hapësira të hapura për të tregu arrogancë ose shtirje ose hipokrizi, po e bojmë për të rrezatu pozitivitet, nga se ne kur falemi po e zomë, jo Bajramin, po namazet tjera, nëse falemi në shtëpi dhe falemi vetëm, namazet e ka një përjetim gjithsesi, po kur falemi në shtëpi, për shembol me familjarët ton, aj përjetim bëhet akoma më i mirë. Kur e bojmë në gjami me numër më të madhë të gjematit, aj përjetim rritet, ka hekant shmja, dhe përmendimin tim është, arsyeja është se cili prej neve e ka një dozë të rrezatimit pozitiv, e që kur jemi vetëm, ajo ndoshta me zivrehet, po kur bohemi bashkë dy e ma tepër persona, ajo bëhet ma e dukshme. Dhe sa ma shumë që të rritet numri i gjematit në namaz, menoj se ajo pozitivitet vijen shprehje edhe ma tepër. Dhe kjo në ditën e Fitr Bajramit, pra ka qenë shumë e dukshme edhe e prietueshme, e prekshme, edhe në gjamit tona, po ka qenë edhe në ato vende ku është falë i ashtë gjamive, në disa qytete e kam pa, se falja e Bajramit është bon në palestra sportive, Tenin Mitrovic u bon shesh, në Tirane kemi pase u bon shesh, edhe mendoj se këte muslimanët e bojnë me knaqësi, por nuk e bojnë për inat të askujt,
që t'jemi të qartë, nga se nuk kemi pse bojmë veprat mira për inat të dikuj tjetër. Ma dje, edhe ezanin, kur e thrasim, një thjesht e thrasim për të dëgjua dhe për të kuptua ata që falen se ka hy kohë e namazet, por nuk e thrasim ezanin për inat të atyre që nuk falen, ose për inat të atyre që nuk identifikohen me ezanin. E njëta gjë është edhe me faljen në namazit të bajramit. Andaj kisha pas qef që të gjithë pavarësisht qëndrimeve që kanë në relacion me fenë, ose pavarësisht afërsisht që kanë, ose sa është feja prezente në jetën e tyne, askusht mos e marë këtë gjë si diçka që ne po abuzojmë me hapsirat publike, se fundi hapsirat publike janë të gjithëve bashkë, dhe derisa një komunitet kërkon leje nga organet kompetente, edhe nga organet e rendit, si kurse ka vepru Bashkësia Islame Tenin Mitrovic, atëherë çdo gjë është në rregull, po përtej kësaj, unë mendoj se Bajrami është një manifestim interesant që të gjithë do të duhej të ndiheshin mirë me te, nga se ashtu sikur edhe Ramazani, promovon shumë paq, promovon shumë qetësi, shumë rehati, shumë mirësi, shumë fisnikri, shumë solidaritet, sikur se e dim nga se besimtari musliman e ka borxhe dhe obligim që për të bërë i mirë me Zotin ai duhet bëhet sa më i mirë me njerëzit pa përjashtim. Edhe në këtë reciprocitet funksionojnë detyrat edhe obligimet e secilit besimtar. Andaj në prezencën edhe në fëqinësinë e besimtarit musliman, se cilit duhet të ndihet mirë edhe rehat. Nga ky përshkrim i bukur i kremtimit të festës së Bajramit, Hoxh, do të kalojmë tek thënjet tona, të cilat do t'i komentojmë në vazhdim. Atëherë, Hoxh, një thënje juaj e publikuar në Twitter thotë: "Duroni dashuri e respekt, se nuk dihet sa gjatë e kemi." Pse, Hoxh, është e rëndësishme për të dhuruar respekt dhe dashuri tek njerëzit? Për arsye se jeta bëhet shumë e këndshme kur funksionon mbi bazat të respektit ndërsjellë mes njerëzve. Të gjithë ne i kemi momentet e mira në jetën tonë, në ditën tonë, i kemi edhe ato kur nganjëherë mungon disponimi ose mungon pozitiviteti, dhe e vrejmë se një përshëndetje ose një buzëqeshje e dikujt të ndresh disponimin, edhe e kundërta të prish disponimin. Zotin arrujt, del në rrugë edhe ndoshta edhe pa paramendim, një fjalë jo e mirë që e ndron me diken, ndoshta ta ditën nuk ndihesh mirë. Pse i thash ose pse më tha? Kështu që me qenë e mundon që të gjitha relacionet tona edhe të gjitha komunikimet tona të ngriten edhe të ndërtohen mbi bazën e respektit të ndërsjell, atëherë kjo do të krijonte shumë harmoni edhe shumë mirëkuptim në mesin e njerëzve, në shoqëritë tona, kudo që jetojmë. Nga se respekti është ajo, të them, baza më e shëndoshme mbi të cilën ngriten relacionet mes njerëzve. Pastaj nivel më i avancuar se respekti është dashuria, për arsye se ti respektin, fundja e ke borxh t'i ofrosh secilit, po dashuria nuk është gjithmonë e mundshme t'i ofrohet secilit, për shkak se është diçka që përjetohet e nuk hipet me zorë. Nuk improvizohet, po mendoj, respekti ndoshta deri dikun improvizohet, po mendoj, kështu, një njeri, në basë edhe nuk të do zemra, por ti përshkak të edukatës tënde, të regon respektin ndaj ti, pavarësisht pse një pjesë e qenjës tënde, thot, kjo nuk e meriton, ama përshkak se unë jam i edukuar, i hajap respektin. Dashuria është diçka tjetër. Dashuria buron prej zemrës edhe, jo rral, nuk kemi shumë ndikim në te. Ajo thjesht buron, rrjedh, edhe manifestohet. Por nga njëherë ne, si njerëz që jemi, mbase i kemi edhe ngarkesat e ndryshme të cilat jeta na i imponon, nuk po i lëm shumë hapsir pikrisht asaj dashurie që të manifestohet. Dhe e kemi ndonjë njeri në jetën tonë të cilin e çmojmë, të cilin e duam, për cilin kemi shumë respekt, dhe derisa ka qenë mesin ton, në base asë njëherë nuk ja kemi thonë, ku e di të ne njerëzit në përgjithsi, s'pa ku e gjej vetën fajtor në këte, që ka po du me thonë shpesh, nuk kemi shumë prirje me ju tregu njerëzve se i dua. Ka arë njënit e pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, ja Rasulullah, filani që kaloi, sa po kaloi, këndej pare, thot, e kam shumë përzemrat njëri, e du shumë, e qmoj shumë.
I thot i dërguari sallallahu alajhi wasallam, ai ke tregu, thot jo, thot duhet ti tregosh. Pse? Për arsye se kur ti tregosh dikujt se e çmon, e don, e respekton, në një farë mënyrë kemi e bo borzli që ai me të trajtu me reciprocitet në këtë aspekt. Forcimin e lidhjes. Po, pra. Edhe ne sigur kemi pak ngecin kuptimin e... Se hoxhë hezitojmë këtë rast? Nuk e di, në basë e ka ndonjë shpjegim psikologjik, që unë mujë mos me e ditë. Po mund të ketë edhe në aspektin social, si shoqëri, në basë e si jemi mësu shumë me tregu. Në basë e tregojmë respektin, po e tregojmë me dozë të shtumë të seriositetit, e që mendoj se nuk është më e duhura. Këte madje e hasim edhe jo thjesht me njerëzit, po e zonë, me kolegë të punës, ose me kojshi, ose me gjemat gjamis, këto edhe në familje tona e kemi kështo. Për shembol, buri grus, ose gruja burit me i shprej dashuri, edhe, po mendoj, qofte edhe me, jo qofte edhe me, po kras gjitha saj dashurije që eksiston, me e konfirmu, me e vullos edhe me fjalë, jemi bajgi kopracin këtë aspekt, prindrit me fëmijë edhe fëmijët me prindër, në të kaluarën, tash pak në këtë aspekt, sidomos të relacioni me fëmijët tanë, jemi liberalizu pak sa në kuptimin pozitiv, po unë e mbaj mend kur prindrit tanë na e kanë shprej keqardhjen, merakun, pse ata s'kanë pas mundësimin a morë neve në prehar edhe me na dashtë kur kemi qenë fëmijë, qysh i marim ne fëmijët tanë tani, për çfarë arsye, pa ta pyet babën tëm një herë në çat temë, çto e pse? Po birë tha, atëherë tha u kon marrë. Do të thonë një rrethon e pa nuk ka qenë koha. E pa çndrueshme, e pa argumentueshme, e pa arsyeshme, po ja, marrë, ja mos luaj me fëmijë se ti je burr, luaj me fëmijë se fëmijët tu janë. Tash kemi pra kemi, si më thon, kemi edhe porosi profetike, edhe është etikë e Islamit që dashurinë dhe respektin me shpreh njerëzve që ke për ta, e kur kthehemi pastaj në rrafshin praktik, e përjetojmë, pra jo vetëm që e kuptojmë, po e përjetojmë shpesh kur po na vdes ndonjë njeri të cilin e kemi njoft, kemi njoft mirë, kemi pas raport me te, të afërm familjes, ose kojshi, ose kolegë të punës, ose gjemati gjamis, edhe po ndalësh edhe po thu, shumë e pas këna dasht, e se pas këmë dit, ose të mbetet marak, pse nuk ke të regu akoma atë për respekt për atë njeri. E tash, si grumbullimi gjithë këtyre ndjenjave, përjetimeve, njohurive, ka ardhe dhe kjo cicërim, dhuroni dashurire edhe respekt, se nuk dhjet sa gjatë e kemi, pra sa gjatë e kemi qëndrimin në këtë botë, nëse jemi ne ata që dalim, pra nëse unë jam aj që dalë prej kësaj dunjaje, s'ka shumë gajle, po kur po del dikush para meje, po them, au, sa njëri i mirë ka qenë, po nuk e kam shfrytzu mundësin edhe rastin që me eshiju atë miqësi, atë afërsimet e akoma më te, pra fundja, kur njeri ju afron dashuri, respekt, kur nuk bëhet pishman. Mund të themi, edhe kjo nuk është vetëm hipotetike, mund të jetë edhe reale, mund të themi që nga njerë ndoshta ju afron respektin edhe dashurin edhe aty ku nuk i ka vendet. Po me gjithate prap nuk ke gabu. Pra shumë ma mirë që ta respektosh dikend, edhe nëse nuk e meriton, se sa si rjedhoj e atyre rezervave, si rjedhoj e atyre kujdeseve, mos të respektosh dikend i cili eventualisht mund të meritoj, pra mbetesh borgj, a nëse e jep diçka, e jep një mirësi, e ofron një mirësi, edhe aty ku nuk e ka vendin, fundja kur gjatë keqe nuk ke bo. Andaj, respekti dhe dashuria janë gjo e rëndësishme shumë njëtën njërzore, bile mendoj se më te përse zdo gjo pikrisht këto e bojnë njëri u njëri. Hoxhë, do të ndalemi tek pjesa e dytë e kësaj fjalie ku keni thënë se nuk dihet sa gjatë kemi. A mund të themi se kjo pjesë e fjalisë ndonëse është pak sa frikësuese për miqët tanë, sepse na përkujton ndarjen të njëjtën kohë, mund të themi se na bën më të vëmendshëm me armiqët tanë dhe më të vëmendshëm për të sjellur më mirë me ta. Po, pra, realisht është frikësuese, po se më mirë me thonë është paralajmëruese për një realitet të pashmangshëm. Për arsye se shef të gjithë njerëzit, pa përjashtim, askush nuk e mohon se qëndrimi ynë në këtë botë është i përkohshëm.
dhe nuk di të ketë ndonjë temë në cilën njerëzit binë u i di më tepër se sa për punën e vdekjes. Te Zoti, te ekzistenca e Zotit nuk pajtohen atë shumë sa pajtohen për realitetin e vdekjes. E thash, derisa është kështu, edhe kur i themi dikujt vdekja është duke ardhë, nuk e dim kur, po e dim se jemi duke udhëtu pa ndalë drejt takimit me te, nuk jemi askujt të i thonë do një gjotë të panjohër. A jemi duke e friksu, po, mund të shkaktoj edhe frikë, por qëllimi nuk është kjo, qëllimi është të rritë dozën e kujdesit. Dhe menoj se rritja e dozës së kujdesit të se cili prej neve e ban njerion edhe më të vëmendë shumë, po e ban edhe më të sjellë shumë. Për arsye se njeri i cili e ka bindjen e paluhatshme, jo vetëm të gëllendur në zemrën edhe në mendjen edhe në vëmendjen e ti, por e ka edhe funksionale në kuptimin që ajo pastaj prodhon gjona konkrete, prodhon sjellje, prodhon qëndrime, prodhon mënyrë të folunit, prodhon vepra, atëherë ai i cili ka vdekjen në kujtesë të vazhdueshme, mendoj se i plotëson parakushtet për me qenë njëri i mirë. Nga se kujtimi i vdekjes realisht këtë rol duhet ta luaj. Nuk është qëllimi që ne të janë nxim vetës atë pjesë të jetës që na ka mbetë. Nuk është qëllimi pra që kur është njeriu po e zom duke ngrënë drekë ose darkë, më i thonë a e din që kimë vdek, që më janë zonë bukën në fëtë. Së është ky qëllimi. Po qëllimi është kur a i duhet me e marrë një vendim një jetën e ti, edhe ka hamendje për arsye se tërheqjet i ka nga anë të ndryshme. E tërheq në një aspekt andja, dëshira për me përfitu, ambase e drejta mund të mos jetë në anën e ti, atëherë ati du të me i thonë, a e bon menë që du të me vdik, a e bon menë që du të me dalë për Allah të fuqi plot. E qka do në thonë kjo? Kjo do me thonë që a ki përgjigje pse e bone këtë punë, pse e more këtë qëndrim, pse e fole këtë fjalë, pse more diçka ose nuk ofrove diçka, thonë, vdekja është prej gjanave më të mrekullueshme që po mendoj kujtimi i saj e ban shumë pozitive, si me thonë, jetën njërzore. Nga se sikur të mos ishte kujtimi i vdekjes, njerëzit do të cilëshin ndryshe. Për arsye se do të kishte më pak frikë, edhe sikur të mos ishte frika disa njerëzit, jo të gjithë, normalisht, po disa njerëz veç tuta i nalë, tuta është siguresë e mirë, frika është siguresë e mirë në jetën e njeriu, të andaj edhe frika për i vdekjes është një loj siguresë e madje edhe më efikase se sa frika për i ligjit. Dhe më thonë, të kesh frikë edhe respekt për Zotin, është shumë më efikase se sa të kesh frikë edhe respekt për ligjin. Vetëm për ligjin është fjala. Pse për arsye se ligjit, sikur se e dim, njerëzit nga njëherë edhe i shmangen, gjenë vrima në përligjë, e shkelin edhe kryojnë rëthanat të atila që ligji nuk mundet me ndjek, nuk mundet me shpalë fajtor. Mirë po, Allahu i plot fuqishëm e ka kryu një gjanë në qenjen njerëzore që quhet në ndërgjegje, e cila është drejt për drejt në një farmyre, drejt për drejt ushqehet pikrisht prej asaj frike dhe ati respekte që njeriu ka për Zotin. E Zotit nuk kemi si i ike. Për arsye se ai përveç që i di edhe i sheh veprimet tona, ai i di në holësi edhe synimet tona, edhe qëllimet tona, edhe mendimet tona, madje e di Allahu i madhruar edhe çfarë do të ishim në gjendje me bo, sikur të mundnim, edhe pse se kemi bo. Dhe tash njeriu besimtarin këtë rast, kur i ka parasysh të gjitha këto gjana, mendoj një kësi koncepti, një kësi konsiderate për Zotin, bëhet shumë efikase në vetë përmbajtjen e ti. Hoxhe, nëse veprojmë në këtë mënyrë, pra nuk ka dërë të kësaj thënja, mund të themi se një ditë do të ngelim i kujtimi më i bukur i dikuj që e kemi njohur në jetë? Kjo është nështë një prej sfidave dhe prej sprovave kryesore që e ka se cili prej neve, e që do të duhej në mes tjera shpra, me synu me arrit me jetën e vetë. Të mbetësh kujtim i mirë është në gjofisnike edhe pozitive. Ibrahimi a.s. i është lutë Allahot të madhruar mes tjerash, i ka thonë, vë gjalli lisane sidhkin fil akhirin, dhe ma mundësë që unë të kujtohem në brezat e më vëndshëm me të drejtë. Kujtohem për shka? Për mirë.
Por arsye se edhe atëherë kur jemi fajtor për ndonjë gjë, edhe jemi të vetëdijshëm për fajin që e kemi bë, megjithatë është shumë e pakëndshme kur dikush na e përmend atë. Është kështu apo jo? Po. Ndërsa është e këndshme kur dikush na i përmend virtytet edhe të mirat, edhe pse kjo që themi ne kur i thuhet dikujt ndërsy mundet me pas edhe një efekt ansor, negativ. Mundet me urrit mendja njeriu të kështu me radh, por kur nuk je prezent, nuk je prezent fizikisht për shkak se mungon je dikun tjetër ose kur nuk je fare më, je tret, ke vdek, e njerëzit akoma flasin për ty, e në këtë rast njerëzit e kanë një respekt të veçantë për të vdekurin, sa që saher e përmendin, sidomos kur e përmendin për mirë, mes tjerash edhe lutën për te, që thojnë të ne i knojnë rahmet, po. Rahmet shpirti i pastë. Menoj se është prej gjonave më të këndshme, që ti ke bo vepra, ke fol fjalë, ke dhonë kontribut, edhe për atë sigurisht shpërblehesh. Allahu shpërblen për arsye se Allahu askujt nuk ja humb mundin, nuk ja humb meritat, po para mendo tash pasi që i ke marrë komplet të gjitha pagesat edhe jenë plëcu gjarat, tash qohet dikush mas 10 vjetve, mas 20 vjetve, mas vdekjes tënde, edhe lutet hala për ty për shkak se e ke lënë një kujtim të mirë. Ta përmend një vej për cilën e ke bo e për cilën je shpërbly tani ma. Po prap lutet, thotë e Allah e shpërbleft, Allah e mëshiroft filanin se ka thonë kështu kështu ose ka bo kështu kështu. Edhe tash Allahu të shpërblen edhe më te për atë. Mendoj se kjo është e mrekullueshme. Andaj të bëhemi kujtimi i mirë i dikujt është sfidë derisa jemi gjallë, ndërsa është mirësi shumë e madhe pasi që të kemi vdekë. Mirater Hoxha, do ta lexojmë një thënie tjetër e cila thotë: "Detajet janë për t'i bërë më të qarta gjërat, konceptet dhe rregullat. Ama përqendrimi në detaje, thirrje, stërhollim të mban në nivelin e formalitetit e nuk të lë të arrish tek ai përjetim." Cili është kuptimi i kësaj, Hoxha? Ka njëherë ne mashtrohemi mas detajeve, mas formas. Shef, jetën tonë e përshkojnë dy gjana kryesore, forma edhe esenca. Po. Ato duhet të funksionojnë në ekuilibër. Nuk është edhe forma, edhe ana e jashtme, nuk është e parëndësishme. Por esenca është përjetimi. Pa form a ban, nga njëherë ban. Po pa përjetim nuk ban. Për shembull, që po e marrë një shembull të fjeshtë. Ne vetë dimë se si falet namazi. Namazi i ka rregullat e veta, i ka dispozitat e veta. I ka madje edhe ato që quhen rukne, pjesë përbamëse, pa të cilat nuk ban. Po pa të cilat nuk ban në rrethana normale, ama ka mundësi në rrethana të veçanta edhe pa to me bo. Për shembull, pa abdes na themi nuk ban me u falë. Ashtë kështu apo jo? Po, po, në rrethana normale, s'ban me u falë. Po, a mundemi ndo njerë me u falë pa abdest? Po, rrethana shumë të veçanta, s'ki mundësi me marë abdest. Falësh pa abdest. Kumbeti aj formalitet, kumbeti aj detaj, detaj i abdestit. Mm-hmm. Ose detaj i të qëndrumit kam, në kam namaz, që është gjithashtu pjesë për bom se e namazit, rukën, po. Menajt në kam. I smurit që smundet me e përbalu qëndrimin në kam, si falet? Falet ullu, ose falet shtrit. Dhe më thonë, shkoj një detaj, një pjesë e rëndësishme shumë e formalitetit, pse për arsye se në këtë rast esenca është ajo e cila në të gjitha rrethonat bëhet e mundshme. E tash, ku është halli im? Ne jo rall, prapë nuk ka qenë qëllimi në asnjë mënyrë relativizimi i detajeve, i rregullave, dispozitave, i formas, përkundrazi, janë shumë të rëndësishme. Mirë po, nëse ne e ngrisim nivelin ton të preokupimet, realisht nuk e ngrisim, po e lëm të ultë, ves deri te detajet, se ka detajet duhet të kalojmë për të arritë të esenca dhe të përjetime, atëherë nëse e bojmë një gjatë tilë, kemi me mri ves deqë aty, edhe ajo pjesa ma e rëndësishme, që është përjetime, kemi me mbet pa te. A e qesim edhe një rafsh tjetër, jashtë shembullit namazit, besoj edhe ti e ke dëgju atë, thotën të kaluarën, qastet i kemi përjetu, por s'kemi pas mundësi t'i fotografojmë. Po. Tani çka bëjmë? I fotografojmë e harrojmë t'i përjetojmë. Shumë e vërtetë kjo, po. Do të thonë është humbje e këtij ekuilibri të mrekullueshëm. Po kthena gjithsesi për arsye se kjo që kom shkruane është
ka të bëj me praktikat tona fetare. Edhe pse edhe në jetën tonë ka ardhur inspirimi. Po sigurisht. Ku jam inspiruar shumë mirë po thu. E kishim muajin e Ramazanit, po. Edhe njerëzit në një farë mënyrë e bënin temë sa hatme i ke bën Ramazan. Unë mendoj se nuk është pjesa më e rëndësishme e temës sa hatme i ke bën. Sa duhet me qenë, kjo gjithsesi duhet thjesht në vetën e parë, se cili vetës mja bo këtë pytje, me thonë, sa gjatë kom qëndruhën e në shoqëri me fjallën e Allahot? Sa gjatë? Dhe me thonë, a kom ledzu një orë në ditë Kur'an? Elhamdulillah. A ka rëndësi tani për një orë, a i kom ledzu 5 faqe, a 20 faqe, a 50 faqe? Ska rëndësi. Shumë ma pak është rëndësishme kjo. Pse se ti e ke shpenzu një orë në shoqëri me Kur'anin? Tash, mund të themi edhe kështu, dikush është më i shkaft dhe për një orë, një mend mund të ledzoj shumë. Po edhe ai tjetri që nuk është i shkaft në lexim e ka shpenzuar një orë me mund, ndërsa i dërguari sallallahu alaihi wasallam thotë, ata që e lexojnë rrjedhshëm Kur'anin, ai që e lexon rrjedhshëm Kur'anin është në shoqëri me engjujt, ndërsa ai i cili e lexon Kur'anin me vështirësi, duke belbzu, duke marrë në fu, thotë ai ka shpërblimin e dyfisht. Çka do të thonë kjo? Kjo do të thonë që edhe ai, të cilit i vije vështirë me bën një punë, të mos zgënjehet me thonë nuk jam i shkallët sikur filani, edhe mbase nuk e paskem arrit vlerën. E ke arrit. E njëjta gjë është prapë po i referohem Ramazanit. Namazi i natës. Kem qef me bën namazin e natës, tamam puna është prej porosive fetare. Por ajo që unë jo rallë në Ramazan e trajtoj edhe e bisedoj me njerëz është mos të rrezikojmë që gjanat e mira të na shëndrohen, ose ne të shëndrohemi në pengje të trendeve. Vallaj, mirë namazin natës, po bëhet mirë njerëzit kalablak në xhami, edhe po shkojmë qatje. Jo, vla, ku është për jetime? Ku është për jetime? Në filan xhamin, po u falke namazin natës, të treqate një orë gjys. Në filan xhamin, 40 minuta. Në filan xhamin, gjysore. E tash, cila është praktika më e duhur? Unë nuk kam përgjigje se nuk ka përgjigje, është 30 minuta, 40, a 1 orë gjysë. Po përgjigja e saktë është ajo e përjetimit. Më thëmë, praktika më e mirë është praktika e përjetimit. Pse? Për arsye se nga njerë edhe neve, si gjemat, po flasë si gjemat, qëndrimi gjatë, i stërzgjatu në ruku ose në sejgjde, mund të bëhet i bezdisha. Mund të bëhet. Po them që detyrimisht është. Edhe është pse, vetëm pse po e bojnë të tonë, edhe unë me thonë, a u knaqën. A më basë edhe si jetë të u knaqën. Pse, se fokusin e ki të detaje, sa gjatë porin filan imami, ose filan gjemati, ose unë, sa gjatë porin sejgjde, e jo, sa po e përjetoj sejgjde. Kjo është, mendoj, ajo pika e rëndësishme e kësaj, që niveli i formalitetit është nivel cilin duhet me, është kapitull cilin duhet me e trajtu me seriozitet, por jo me undal të aj për arsye se është edhe kapitulli tjetër, kapitulli i përjetimit, kapitulli i esencës, kapitulli i njetit, kapitulli i që është thelpsor, e tash nëse fokusohemi shumë vështë të formaliteti, atër do të na ikin ato gjona tjera që, s'po du me thonë, janë ma të rëndësishme, por në një farë mënyre edhe janë ma të rëndësishme, se pa këto të formalitetit e bam pe i shembojve që ban, apo ato të esencës nuk ban. Mirë, atëherë do të kalojmë te një thënie tjetër, e cila thotë, mos si thuaj lamtomir devotshmëris, ani pse Ramazani shkoi. Hoxhën këtë rast sa mund të themi se deshtëm apo s'deshtëm kemi luhatje të devotshmëris pas Ramazan? Luhatje nuk do të duhej, ose ka ubi. Sigurisht, por nuk do të duhej me lehu me ndodhë. Jo, s'po thëmë që s'është e sakt ajo që ka po thuti. E sakt është, ka, po nuk do duj me lejuna me ndodhë. A kemi ullje të intenzitetit të devotshmëris, edhe kjo është e sakt, edhe këto nuk do duhej me leju me ndodhë. E po mirë, tasha, edhe mas Ramazanit, po dashka gjithnatën me lejtë qutë, të falë të ravi, e të falë namaznate, e gjithë ditën me mushafën dorë, e kur gjo mos me punu, jo. Pra, ka hapsirë që intenziteti i veprave me ra, përshkak se ai intenziteti i veprave në Ramazan, përveç se ka qenë i synum, po mes tjerash, është edhe një loj trajnimi, është një loj stërvitjeje, që me e qitë në pah potencialin e
qëndrueshmërisë, rezistencës, përkushtimit, seriozitetit në neve, ashtu që pas Ramazanit, jo detyrimisht me vazhdu me të njëjtin intensitet, ama me vazhdu, edhe jo me undan, pra jemi stërvit, jemi aftësu, po jo në një kuptim të thjesht, sa po u diplomum, tash me kërku me dalë në pension, së është në regull, për çka jemi diplomu? Për me punu, ashtë kështu apo jo, me punu, me dhënë kontribut, me përfitu, me gjallnu, e tash Ramazani është diplomimi, dita e Bajramit është diplomimi, tash do të me vazhdu me punu, pensionin nuk e kemi me 65 vjet, as me 40 vjet stazh pune, e kemi wa abudu rabbeke, hatta i atijeke li jekin, dhe Zotin tëndë adhuroje dhe e risat të të vi vdekja. Pra, mësi thuaj lam të mirë dhe vëtë shmëris, mësi thuaj as Ramazanit lam të mirë, Ramazanit thuaj miru pafshim, se lam të mirë ashtë përshëndetje përfundimtare. I thu miru pafshim, duke e lutë Allahun që me nëjë mundësume e pritë edhe tjetërin. Kështu kanë vepru burat e mirë para neve, sa ka kalu Ramazani, gjysmën e vitit kanë thonë Zot na e prana, tani pjesën tjetër të mbetun deri në Ramazan tjetër, Zot na e mundësa që të arrijmë sërish, ndërsa një koment që e ka bo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për dy persona, njëri ka vdek vitin e kaluar, njëri si vjet, ani pse ai i vitit kaluar thuhet këtë radhë dëshmor, thot po ky i si vjetit një Ramazan e ka në bagazh. Bonus. Ma shumë, bonus. Një Ramazan është punë e madhe. E mos flasim sa namazë, sa sejdë, sa kështu me radhë. Andaj, Ramazani është mundësi e artë, por është mundësi e cila duhet të prodhoj devotshmëri. E devotshmëria duhet të vazhdoj të mbetet shoqëruesi ynë gjatë gjithë jetës, pra jo vetëm në Ramazan. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë, e habbul a'mali ila Allahi edua muha wa in kal, vepra më e dashur, ose prej gjitha veprave më e dashura tek Allahu është ajo e cila është e vazhdueshme, pavarësisht intensitetit. Madje edhe nëse është pak, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po unë po e them me fjalët e mia pavarësisht intensitetit. Pra, bie intensiteti i veprave, por devotshmëria duhet të mbetet funksionale dhe nëse nuk është kështu duhet të shqetësohemi. Mira, atëherë vazhdo me një thënie tjetër e cila thot: komoditeti në jetë nuk arrihet vetëm me gjëra materiale. Së pari duhet larguar nga mendja të gjitha mendimet negative, pastaj vijnë tjerat. Po. Komoditeti, knaqësia, lumturia, jeta e mirë, Allahu i madhruar në Kur'an e quan jetë e mirë, hayatun tayyibe. Thotë Allahu, men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ai cili bën vepra të mira, qoftë mashkull apo femër, duke qenë besimtar, ne do t'ja mundsojmë atij që të jetojë jetë të mirë. Pra, jeta e mirë, mirçenia, komoditeti, lumturia, mund të përdorim një mori sinonimesh, qëllimi është ai. Nuk arrihet vetëm me gjëra materiale. A jetohet më mirë nëse jemi të pasur? A jetohet më lehtë nëse jemi të pasur? A jetohet më komod? Padyshim po. Por, a është pasuria faktori kryesor i lumturisë? Jo. Për çfarë arsye? Po mendoj, ku po e kuptojmë këtë? Kemi shumë njerëz që janë të pasur, mirë po akoma e kërkojnë lumturinë. Akoma thonë nuk jemi sa duhet lumtur. Pse? Për shkak se të mirat materiale, gjendja ekonomike, po pse jo edhe pozita, edhe fama, edhe autoriteti, edhe pushteti, edhe çka do qoftë, edhe dija. Të gjitha ato janë parakushte që për një mend jeta njerëzore të bëhet më e lehtë dhe më e këndshme dhe më komode, por nuk kanë efekt nëse fillimisht zemrat tona nuk, edhe mendjet tona nuk i kemi pastru pikrisht prej atij negativiteti i cili nuk i lë këto gjëra që ta bojnë të arrin efektin e duhur në lehtësimin edhe në zbukurimin e jetës sonë. Kështu që së pari duhet larguar nga mendja të gjitha mendimet negative, të gjitha negativitetet. Njeriu nëse arrin zemrën e vetë me e regullu derin këtë nivel, a i bohet gjennetli, bohet gjennetli duke qenë akoma në këtë botë. Hala pa vdekaj gjennetli ashtë. Si ashtu hoqë? Po, e ke dëgju edhe ti, e kanë dëgju edhe shumë të respektuar shikuesit tanë, atë në gjarjen kër i dërguar i sallallahu aleyhi sallam, dherësa ishte duke ndajtë në gjami një herë,
u tha shokëve të vet, tani do t'ja beh një njeri prej banorëve të xhennetit. Do të thonë ai njeri ishte akoma gjallë, akoma në dunjë, pejgamberi do të thonë ky është banori i xhennetit. Edhe pritën me kurreshtje me ditë kush është ky fatlumi. Erdhë një njeri i cili në këtë transmetim as emri nuk i përmendet, u habitën ose sikur u habitën sahabët. Nuk qenë ka Ebu Bekri, nuk qenë ka Omeri, Othmani, dikush prej gjitha tyre sahabeve të shquar. Ditën e dytë ndodhe njëta gjo, ditën e tretë njëta gjo, dhe nese, mos me përmend këtë në detajet e ngjarjes, njëni prej sahabeve, Abdullahu Ibiri Amr ibn al-Asit, Allah qoftë i kënaqur me te, interesohet edhe thot, ta shoh çka bën ky njeri. Edhe shkon rrit 3 ditë me te. Mhm. Edhe është se ky njeri s'është diçka shumë i dhanun mas ibadetit ose marrë, do më thonë gjona të rëndomta që është bojnë muslimat, edhe në fund i tregon, thotë unë e ka marrë kështu, veç me e këshyrë se i dërguar i sallallahu alejhi vesellem ka thonë se stash do të vi një banor i xhenetit e ti ke arë ditën e parë, po e njëta gjasht përsërit edhe ditën e dytë edhe tretën, a i thotë vallahi unë qato që kam ke pa, qato i baj, unë nuk baj diska tjetër, përveç thotë edhe një gjo e baj, që nuk është e dukshme, po si duket pikrisht kjo e bën njeriu në xhenetli. Cila ishte ajo? Thot para se të flejë gjumë, thot e liroj zemrën time prej të gjitha negativiteteve. As nuk maj mani, as inat, as nuk urrej, as nuk maj mlef. Do të thonë lirohem prej çdo negativiteti. E Abdullahu i thot si duket ç'kjo është, po këtë s'mundet gjithkohsh me e bë. Gjë shumë e thjeshtë, e vështirë ta praktikuar. Po, nëse arrim pra që të largojmë të gjitha negativitetet nga mendjet tona, të gjitha mendimet negative, të gjitha ndjenjat i jo të duhura që janë ngarkesë realisht nga zemrat tona, atëherë ne bëhemi xhennetli, jo detyrimisht me status, por kur e ke zemrën e pastër të pa ngarkesa, ti çfarë jetu në xhennet? Pse se nuk e mundon vetën tonë. Ai i cili e ka zemrën me ngarkesa, me urrëtie, me hased, me mëni, me gjëra të ndryshme, ai është duke vujt, pavarësisht se mundet me qenë në gjendje shumë të mirë ekonomike e të ngjashme, po nga brendia ai vun. Pra është duke jetu xhehenemin në dunjë. Ai shkreti mundet me qenë ai tjetri fukara, pa pozitë, pa autoritet, ama shumë rahat ai kur bjen me flet, kënaqet të flet. Aje për jetën gjenetën duke qenë akoma në këtë dunja. E mos flasim ma që kjo gjendje është gjendje të cilën Allah i madhruar e dan, e qmon shumë, edhe në një farë mënyrë edhe është problem për te. Hoc ka shumë thënje për të diskutuar, por ka që është koha thënjeve, ne do të shkuputemi për pak të ndërua shikos dhe më pas do të mirpresim telefonatat e juaja në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në emision me pjesën e dytë, duke mirëpritur kështu nga ky moment telefonatat e juaja në lidhje me pyetjet që keni. Edherisa të arrijë telefonata e parë për sonte, ne do t'i marrim disa mesazhe të cilat na kanë arritur në formë të shkruar. Atëherë hoxhë, një mesazh thotë me çfarë ibadete duhet të vazhdojmë pas Ramazanit. Pas Ramazanit duhet të vazhdojmë me të gjitha ato të cilat i kemi bën Ramazan. E para dhe më e rëndësishmja është pesë kohët e namazit me ifal. Në Ramazan, në basi i kemi najtë gati me i falë edhe në gjami, të mundohemi që s'pa ku, do më thonë, gjamin të kemi mundësisht për sabah dhe për jaci. Këto e në dy vaktet që në një farë mënyrë nuk kemi tjera angazhime. Jemi ka shtëpia, jemi të lira, jemi në shkolla, as në punë, as kështu bera. Kjo është e para. E dyta, na filet, sunetet e regullta, edhe eventualisht, një dyre qatësh, një katëre qatësh në maznate, mendoj se do të ishte dëshmi e mirë se jemi certifiku për atë të qka e kemi vazhdu të trajnime. Edhe një pik tjetër, dhe më thonë, leximin e Kuranit do të vazhdojmë edhe pas Ramazanit. Të ndojmë një 5 ose 10 minutësh minimumin që të lexojmë fjalët e Allahut në mëngjes, pasi ta kemi falë sabahun, edhe atë në original kush din me lexu, po kush zdin, po edhe ata që din edhe në original, të lexojmë edhe për kthimin. Edhe keme e pasi me kalimin e kohës, do në thot, për 365 dit, ti ke lexu 3650 minuta Kur'an, e që në një farë mënyrë me përkthyn në orë, bëhat një
bëhet, do të thot, një 600 orë për i bjen, e 600 orë i bjen një fakultet. Ashtë kështu apo jo? Po. Dhe më thonë, avancon njëri o shumë, ani pse do këtë pak, po prapë po i referojme asaj thanjës profetike. Vepra më të dashura tek Allahu, ato që jenë të vazhdueshme, qofshin edhe pak. Mirë, atëherë vazhdojmë me pyetjen tjetër e cila thotë, kam ditë të paagjëruar nga Ramazani vitit të kaluar, kam agjëruar këtë Ramazan komplet dhe kam filluar të brengosem, a jam në rregull? Do t'i agjëroj ato të mbetura pas këtij muaji? Inshallah në rregull je, por kompenzoj ato të Ramazanit të kaluar edhe këto të mbeturat, domethënë çu është lejojnë mundësitë edhe mos e përsërit. Domethënë nuk është mirë Ramazani me të zon ditët e pa kompenzuara, Ramazani i arshëm është fjala. Mirë, atëherë inkuadrojmë telefonatën e parë personte. Alo? Alo. Ordoni. Selamu alaikum. Aleikum selam. Ju përshëndet se emisione dhe u gjenë ndërruar se me dratit edhe për Ramazan, edhe për Ramazan, edhe për Ramazan, po kënë usim dhe duke ndëzhuar, duke në mësuar qysh me pas besimin më thurë. Vesha dhe ti të u gjenë këtë rritin e menzirës dhe nëmës, letën e ndëgjaj zëherë, po e rëngjëm kështë kështë me thonë rritin kështu se unë këmësuar shqetë. Pa, ka u kuptimin e njëtë kur shqetë, së në abis nuk e li. Edhe, me qanë se, në adhonim përmende që jam mirë, edhe, i foli vokët me kushtu, mundu në gjëherë, pa tash, me përstu më imonin, ande ma shumë, edhe me dorëzutin ma shumë, me qanë se gjitha këtë mija, të knasi që në ka unë mirë. A duhet me vetrim edhe qanë, të shka loa, vështë du të rritë edhe me përmanë, të ma shpesha loën, të shka hudë në rrasojna, ju i shala zhë të shpërbjën dhe gjithat njërë. Amin, falenderit edhe juve. Mira tërë, i përgjigjemi kësaj pyetje, ku shtot për dhikrin e mëgjesit dhe mbrëmjes. Dhikrin e mëgjesit edhe të mbrëmjes, thot nuk e kam su në arabisht. Okej. Okay. Ka tash mundësi, elhamdula, nduket se tha e dëgjoj regulesht. Po mirë, elhamdula, në PIS TV transmitohet edhe në mëngjes edhe në mbrëmje regulesht. Në dëgjoje, me kalimin e kohës e mëson, me rëmburojnë e muslimanit, ose mund është edhe aplikacion në telefon me e bo. Mundohet, lëdhe pak vetën, me mësu edhe në original. A ka efekt nëse ato lutje i ka mësu për këthimin, kuptimin e tyne, edhe nëse i aplikoj? Ka efekt, që s'ka efekt? Ato janë për këthim, i asaj cilën e ka formulu pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, ndërsa formulimet pejgamberike janë më të mira të lutjeve. Kështu që edhe nëse i themi të përkthyera me mundësitë tona, prap lutje edhe dhikri jemi duke bo, edhe me këtë padyshim që shtohet edhe imani, po shtohet edhe dashuria për Allahun e madhruar. Thotë çka të bëjmë që ta duam Allahun edhe më tepër. Me një ibadet të veçantë. Po. Shef, për me dashur në Allahun më tepër, na duhet më mundu me e fitu në dashurinë e Allahut. E dashuria e Allahut, që është ka orë në hadith kutësi, fitohet kështo. Thot, me asgjo nuk më afrohet robi mua, që unë e dua më tepër, si vepër, është fjala, se sa ato të cilat ja këmbo obligim. Në thonë, kur t'i krynë obligimet, farzet, thot, vazhdo në robi të më afrohet me gjona vullnetare, deri sa ta dua. Do thonë vazhdojnë me na file, dheri sa e meriton dashurin e Allahot. Kër e meriton dashurin e Allahot, edhe ti kime e dashtë Allahon, se kjo është reciproke. Okay. Kështu që vazhdojnë me peskote namazit, suneteve riu gati, mundohu, sikur se e thash më herët, vaktet, ndonjo, sa të lijojnë mundësit me i falë në gjami, mundohu me u bo sa ma i mirë, edhe me familjen tënde, edhe me stjera shmasi e ki këtë brenget, e duhet ta kemi të gjithë, lutë Zotin, o Zot, më shtot dashurinë për ty. Mirë, atëherë inkuadrojmë telefonatat e radhës. Alo. Selamun aleikum selam, urdhoni. Desha t'ja bëjmë gjithë pyetje. Po, urdhoni. Pyetja e parë është për dhikrin e mëngjesit. Po? A mundem me thënë, do me thënë, me njëherë pas të që të falët të bëho, edhe a vlenë dheri për kohën e drejtës, apo duhet në për një kotë të aktume. A vjenë dhe njësa që në drejta. E qartë. Po? Pytja dytë është për shambull abdesin për me mbajtë stimeste, a vjenë njëjtë për shambull edhe në bishminka, po në shminkat në cilat dhe përton ujë. Për shambull në qofëson marë abdes, edhe ndërku grimohën. Mandej, a vjenë abdesin bja të shminka, është fjalla për shminkat në cilat dhe përton ujë.
jo që janë rezistente. E qartë. Po. Dhe pyetja tjetër është për akik. A mundemi, në që vëse prindrit ta nuk e kam bo akikën për ne, a mundemi edhe tash me bo akik, e kemi obligim, apo nuk e disa e me kjo është. E qartë, e qartë. Me bo prindrit për ne dhe a mundemi edhe ne vetash. Mirë është, e qartë. Ju falinderit. Falinderit, shumë, selam aleikum. Aleikum, selam. Atër, i rikëthemi për gjithë së pyetjeve. Po, koha e dhikrit mëngjesit, nëse falë sabahun me kohë, du të falë sabahun me kohë, me njerë mas sabahut, nëse e bënë dhikrin e mëngjesit, është koha ma e mirë. Dhe më thonë, për ndryshe mundësh me e bënë dhe pasi që të këtë linë dili, mirë po, mas namazit sabahut është ma e mirë. A vlenë dhe në drejkë jo hëtë? Po, besoj që vlenë, si me thonë, si kohë e dytë për nga vlera, jo ma e vlefshmja. Po ashtu për thotë, si kur për mestet për avdes, a vlenë është për grimi? Une nuk e kam idenë si ka mundësi që grimi të lejoj dëpërtimin e ujet e të mos lahet. Nëse lejon dëpërtimin e ujet, a i faktikisht lahet, dhe risa i lojmë ftyrën. Nëse a i lahet edhe shduke në gjurëm dhe ti, atëherë nuk kemi problem. Ndërsa nëse mbetet edhe e lejon dëpërtimin në lkur, nuk e di që është kjo situatë, por mua është hipotetike, po nëse dëpërton lëkur, atër në regullë jemi. Mirë, atër për akikën thotë... Akika për vete, a kemi obligim. Akika asë për fëmi nuk është obligim, është sunet, preferencë. Ndërsa të bëjmë për vete, derisa prindrit tonë nuk e kam bo për neve, menoj se nuk është e nevojshme. Mirë, atër në kodrojmë telefonatat e radhës. Alo? Alo? Po, urnoni? Selamu alejku. Aleikum, selam. Dhe shta me pyt hodhën këto 6 vetë të qivalit. Po? A mujmi agjeru, pa e do me thonë që mu ka duf me ndërprej gjatë Ramazanit 7 vetë për shkak ciklet. Po? Dhe i kom bërë, a mujmi agjeru këto 6 vetë qivalit tani ndërkohë, mi agjeru edhe ato mas kura pak kuha ma e shkurt kështu ditë me shkurt. Po, është e qartë. A pranohen ato që i agjeraj tash? Po, është e qartë. Faleminderit, selam aleikum. Aleikum, selam. Marrim edhe një telefonat nëse kemi në pritje. Mirë, atër si duket ka ikur telefonat, atër hoqë, i këthemi për gjithë se po, djetarët nuk janë të gjithë të një mendimi se a gjerohen ditët e Shevalit për ata cilët me arsy ju kam betë në një ditë e Ramazanit pa a gjeru, pra pa e kompenzu atë. Unë mendoj se banë. Të e pas parasysh se mos agjerimi ka ndodhë me arsye, sidomos të femrat, që përshka këtë ciklit, jo që është arsye mos me agjeru, por është obligim mos me agjeru. Edhe në këtë rast të Shevali me gjitha të është më i kufizum, dërsa juridikisht mundësia për me kompenzu është mrenda 11 muajve që pasojnë pas Ramazanit, atër mendoj se nëse nuk është e mundun me i rëndit, se maj mira do të ishte me e bo kompenzimin, pastaj me agjeru. Maj mira, besaj që do të ishte kështu, por edhe nëse nuk është kjo e mundun, atëherë banë që të agjerohen ditët e Shevalit, e pastaj ato ditët e mbetura me arsye pa agjeru të kompenzohen kur t'i pëtë mundësia. Mirë, atëherë, mirë presim telefonatat e radhës. Alo? Përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, urnoni. Unë jam gjithë nga pashtita dhe Prishtines, e së pari, jo rej, shala, Allah i ka pranu agjerimi këtë besimtave i stem që kanë agjeru, anë i kanë drëzu i toksor. Amin, falënderit. Jo rej, Bajramin, gjithë dhe, e pata një pytje për ojën e dërëmë. Po, cilë është pytja juaj? Këtë në drëzu i toksor, që në të shumë kina obligim dhe Allah të namazin, e obligime tjera, namazin, zekatin, sadakan, agjerimin. Po në gjenetit e Allahot, qëfar obligime do t'i kemë ne si shtetartë kërë do t'arri ati në gjenetit? Qëfar obligime nga Allahot për obligime do t'i rrë? Në gjenet, kërë qëkojma, po? E qartë, po. Po, e taktë. Selam aleikum, rahmetullahi wa barakatuh. Aleikum, selam, ju falënderit. Atër hoqë? Obligimet, qëka janë? Obligimet janë sprova jonë. Realisht, Allah i madhruar në përmjet këtyjnë gjanave cilat i ka kërku prej neve, i ka kërku për të na sprovu, ose ma mirë me thonë, për të na edhon neve mundësin që të dëshmojmë se na jemi këta. Themi, o zëtë, unë po du me shku në gjennet.
Robi jam, nëse do me shku në xhenet, fali 5 kohë namaz, agjeroj Ramazanin, jep zekatin, krye haxhin, sillu mirë, bono kështu, bono i dobishëm, produktiv, mos bën keq, e kështu me radhë, e kështu shkohet në xhenet. E kur shkojmë në xhenet, a kena mo sprova tjera edhe obligime tjera? Nuk kena. Në xhenet pra, kemi vetëm jetë të kënaqësisë edhe s'kemi me pas ma atje kur farë obligimesh. Mirë, atëherë do të marrim edhe telefonatën e fundit për këtë emision, e inkuadrojmë. Alo? Alo? Dhe është të veçhodin me përshëndit. Mirë, në regull, dhe është të veçhodin me përshëndit. Po për të kushjet të dim kush me përshëndit. Kushjet, kushjene. Për hajë bajdove. Allah e të rujtë, edhe juve për hajë i qoftë. Mira, atëherë nëse kemi dhe telefonatën e fundit në pritje, apo jo? Mira, atëherë si duket nuk kemi më telefonata dhe do të marrim edhe një pyetje të fundit e cila në ka arritur në formë të shkruar e cila thot Hoxhë, fidjet a bën ti paguajmë edhe pas Ramazanit dhe deri kur kemi kohë? Po, paguajmë pas Ramazanit të e pas parasysh se, do më thonë, deri në ditën e fundit Ramazanit dhe më thonë teorikisht mund të ekzistoj mundësia po e zonë. Ramazani i ka pas 30 dit. Nëse i paguajmë ditën e 30, ku e din, do shta qatë ditë muj me agjeru, s'kam nevoj me, kështu që banë mas Ramazanit mirë, po sa ma shpejt që të paguajnë, ma mirë është, nuk do të lënë shumë afat. Mirë, atëherë Hoxhë, falënderit shumë që janë datë këpër shikua si tanë. Falënderit edhe të ishte kënaqësi që bashku se do. Të nderuar shikues, kështu kemi arritur në fund të emisionit të sonte. Ju faleminderit që na ndoqët dhe bashkëmiropafshim.